Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashrafi khalqillah, Muhammad ibn Abdillah, sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi, wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Me emrin e Allahut, mëshiruesit, mëshirëplotit. Lavdrimi i takon Allahut, Zotit të botëve. Një lavdrim që i përshtatet madhështisë së Tij dhe lartësisë së sundimit të Tij. Ne lavdrojmë atë, kërkojmë ndihmën e Tij, udhëzimin e Tij, faljen e Tij dhe kthehemi tek Ai të penduar dhe kërkojmë mbrojtje tek Allah nga të këqijat e vetës sonë dhe nga pasojat e këqija të veprave tona. Atë që Allah udhëzon, askush nuk mund ta humbas, dhe atë që Ai e humb, askush nuk mund ta udhëzoj. Dëshmoj se nuk ka të adhuruar me të drejtë përveç Allahut, një i vetëm dhe pa shoq, i cili nuk ka lindur dhe nuk është i lindur dhe askush nuk është i barabartë me ta. Dhe dëshmoj se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe i dërguar i Tij, paqja dhe bekimet e Allahut qofshin mbi të, mbi familjen e Tij të ndershme dhe shokët e Tij besnik deri në ditën e llogarisë përfundimtare. O besimtar, friksojeni Allahut me devotshmërinë që Ai meriton dhe keni kujdes ndaj Tij në fshehtësi dhe në mënyrë të hapur, sepse devotshmëria është rruga e lumturisë së vërtet në këtë botë dhe në botën tjetër. Ibn al-Qayyim, Allah e mëshiroft, ka thënë në një fjalë të mrekullueshme dhe përmbledhse: mendova rreth asaj që synojnë njerëzit e arsyeshëm dhe pash se e gjithë përpjekja e tyre drejtohet pas një qëllimi të vetëm, megjithse rrugët e tyre janë të ndryshme për të arritur atë. Ai tha: i pash se gjithë synojnë vetëm një gjë, largimi i pikëllimit dhe shqetësimit nga shpirtrat e tyre. Do të thonë synojnë lumturinë, të jenë të lumtur, dhe mos jenë të pikëlluar dhe të shqetësuar. Ky e kërkon me ushqim dhe pije, kurse tjetri me tregti dhe fitim, kurse tjetri me martesë, një tjetër me dëgjimin e këngëve dhe zërat që e kënaqin, dhe një tjetër me argëtim dhe lojë. Më thonë, nuk po që të gjithë synojnë lumturinë, mirë po, mënyra se me cilën ata e kërkojnë atë ndallen. Ky me tregti, ky me argëtim, ky në haram, ky kështu me radhë. Dhe thot Ibn al-Qayyim, thash, ky qëllim është me të vërtet kërkimi i njerëzve të arsyeshëm. Është e arsyeshme që njeriu të kërkojë lumturi. Për të gjitha këtu rrugë nuk çojnë tek ai synim. Do thonë, këto rrugë që njerëzit i marrin, shumica nuk çojnë tek ai synim. Madje shumica e tyre çojnë drejt të kundërtës, të një pikëllim, qoftë i hershëm apo i vëndshëm në botën, në jetën e amshueshme në ahiret. Thonë, me haram ti po e kërkon lumturinë, ti dihet që kimu bën sap, dhe përfundimi i asaj ka mundësi më kon një pikëllim në botë të përhershme, ku s'ki mundësi më me ik, nuk ki mundësi më i bën çare vetit, nuk ka zgjidhje më. Dhe nuk pash në të gjitha këto rrugë një rrugë të vërtet që çon tek qëllimi përveç kthimi i plot tek Allah, sinqeriteti në adhurimin e Tij dhe vënjes së kënaqësisë Tij mbi çdo gjë tjetër. Sepse ai që ndjek këtë rrugë, edhe nëse i mungon një pjesë e kësaj bote, ai ka fituar shpërblim më të lartë që nuk humbet kurrë. Do të thotë Ibn al-Qayyim po të shpjegon që lumturia e vërtetë dhe absolute është në kërkimin e kënaqësisë së Allahut, me iman të pastër dhe ndjekjen e rrugës profetit sallallahu alaihi wasallam. Edhe në qoftë se ti për ta realizuar këtë humb diçka nga dunjaja, realisht nuk është humbje, sepse ke dhënë diçka nga dunjaja për të fituar diçka në jetën e amshueshme, e cila nuk humbet më kurrë. Nuk humbet më kur do të thotë je fitimtar në tregti, ke fitu. Do thonë, ke ndru diçka që ndërprer dhe ndalohet për diçka që kurrë më nuk ndërprer edhe është e përhershme. Dhe nëse robi e fiton Allahun, ai ka fituar gjithçka, ndërsa nëse e humbet atë, ai ka humbur gjithçka. Dhe nëse atij i jepet një pjesë e kësaj bote, ai do ta marrë atë në formën më të butë dhe më të qetë. Në qoftë se robi e humb Allahun, çka i duhet pasuria me të cilën ai mendon që është i lumtur? Përkundrazi, ajo pasuri do të jetë shkak i ndëshkimit të tij, shkak i pikëllimit të tij, qoftë pikëllim i hershëm në këtë botë apo i vëndshëm në ahiret, apo në të dyjat. Më thonë, është humbs ai që e humb Allahun. Mirë, po ai i cili e ka gjetë Allahun dhe ka rrit kënaqësinë e Allahut, nëse Allah i jep diçka prej dunjës, nuk ka problem, ajo është hajër për ta.
A është hajër për ta dhe din se çush me shfrytzu. Din se çush me shfrytzu. Nuk ka për robin një rrugë më të dobishme, thot Ibn al-Qayyimi, se kjo, as më të drejtë për të quar të gëzimi, knatësia dhe lumturia e tij e vërtet. Dhe suksesi është vetëm në ndihmën e Allahut. Nuk ka rrugë më të mirë për të arritur lumturinë e vërtet se sa ai që e merr rrugën e knatësisë Allahut për të arritur lumturinë. Kërkon me kënaqë Allahun, që Allah azza wa jall të jetë i kënaqur me ta, dhe kur Allah është i kënaqur, Allah vendos lumturinë në zemrën e tij. Në thot Ibn al-Qayyimi, dhe suksesi është në dorën e Allahut. Atëherë kërkon e prej Allahut me lutje, me sinqeritet, me zemër dhe duke ecë në rrugën e tij me vepra. Dhe ashtu Allah subhanahu wa taala ju jep sukses. Dhe suksesi është në dorën e Allahut subhanahu wa taala. O musliman, rruga e lumturisë që ka sqaruar Ibn al-Qayyimi është një rrugë vetme dhe e pandryshueshme, sepse është rruga e tij që mban qelësat e qive dhe të tokës, qelësin e zemrave, të furnizimit, të lumturisë dhe të qetësisë shpirtërore. Është rruga e Allahut. Nuk ka rrugë tjetër për të qenë i lumtur. Ti po e kundërshton, po hidhron Allahun dhe po pret me arrit lumturi, kurse lumturia është dhuntia e Zotit. Qelësi i saj është në dorën e Allahut, kërkohet te Allah, duke ndjek rrugën e tij. Kjo është premtimi i atij që flet dhe fjalët e tij janë të vërteta dhe absolute, ashtu siç është edhe premtimi i tij kur Allah thot: "Men amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyibah wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun." Kushdo që bën vepra të mira, mashkull ose femër, duke qenë besimtar, ne patjetër do t'i japim një jetë të mirë dhe të pastër. Dhe patjetër se do t'i shpërblejmë ata simbas më të mirës prej veprave që ata bënin. Prandaj ktheuni te Allah azza wa jall me sinqeritet, o ju besimtar, punoni me kënaqësinë e tij dhe kapuni fort pas udhëzimit të profetit tuaj sallallahu alaihi wasallam, sepse do të gjeni atë që kërkoni, qetësinë, rehatin dhe lumturinë në këtë botë dhe në botën tjetër. Allah me bëft mua dhe juve të dobishëm me librin e tij të madhështor dhe me sunetin e tij me sunetin e profetit tij sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid, wa barik ala Muhammedin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Allahumma ij'alna min as-su'ada'i fi ad-darain ya rabbal alamin. Allahumma ij'alna mu'minina 'amilina صالحا لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. نسألك اللهم العافية في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نعوذ بك من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. اللهم ألهمنا رشدنا وعذنا من شرور أنفسنا. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم أصلح حال المسلمين حيثما كانوا. كن لإخواننا في غزة وفي غيرها يا رب العالمين، وفي السودان وفي غيرها يا رب العالمين. اللهم أصلح حال المسلمين واجعلهم من بين أيديهم سالمين يا رب العالمين. اكتب لهم العافية في الدنيا والآخرة. نسألك اللهم أنت وحدك لا شريك لك تستجيب الدعاء وتسمع الكلام وتعلم الحال يا رب العالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله. الله أكبر الله أكبر. أشهد